130-150 persona në ditë, shërben në kushte optimale, fal një investimi të kryer në bashkëpunim me sipërmarrjen, pa nxjerr asnjë qindar nga buxheti I shtetit, dhe si pjesë e programit të rilindjes së policisë së shtetit dhe transformimit të saj në një trup e tradhtuar, e braktisur, e lënë rrugëve duke shtyrë automjetet që ngecnin për munges karburanti që nga tjetër grabitej masivisht, në një polici që çdo ditë më shumë I ngjan trupave si motra në Europën ku jetoj. Respekt për skuadrën e Ministrit Brendshëm që të çliruar nga kthetrat e politikës lidhur me krimin që I mbante në një trysni të përditshme dhe ajo kishte bërë ferr profesionin e tyre, sot janë në kryet detyrës dhe çojnë përpara një projekt madhështor të vënies policisë shtetit plotësisht në shërbim të shtetit dhe të qytetarëve. Natyrisht që kjo punë kanë krye Ministrin e Brendshëm dhe sa herë më të rasti e kanë përsëritur dhe përsëris që puna e tij meriton çdo lëvdat, pasi jo më kot meriton edhe gjylet e përditshme të Baltës së Shqupit, që janë në fakt komplimenti më I mirë për punën e ministrit edhe të gjithë ekipit të Ministrisë së Brendshme dhe të drejtuesve policisë së shtetit.